acesso për tokën tënde. Zonja dhe zotrinj, mirë se erdhët në festivalin e 62 të këngës në Radio Televizionin Shqiptar. Ftojmë në sken, drejtuesit e këti festivali, Adriana Matoshi, Kledi Kadiu dhe Krisa Qaushi. Alo, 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 ty të dëgjoja. Dhe sërin tënë të ngrot, unë prane doja. Dhe s'um balum të rin, për një qas të tash të dua. Dhe kjo ndodh, tek çdo njeri. Përshëndesim të madhen Luan Xhegu, që ka kënduar këtë këngë në një nga netet e festivalit Komë Përpar. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në natën e tretë të festivalit të këngës në Radio Televizionin Shqiptar. Nata e festivalit me njëherë fillon të mendosh për ditën e nesërme, se çka do të ndodhë për natën e radhës. Normale, sepse këngëtarët kanë hallin e garës, por që dje në darkë, mbas fundit të natës së dytë, ka filluar televotimi. Votoni në numrat dhe kode që i dalin në ekran për secilën këngë. Me këtë sistem, ju mund të keni mundësi të çoni në Eurosong edhe një këngëtar apo këngëtare që nuk ka mundur të shkojë dot në finale. Tani le të shikojmë se cilët janë kodet për secilin këngëtar në garë. Thank you.
Sonte, kemi për të patur një natë krejt të veçantë. Një natë nostalgjie, por edhe gare në të njëjtën kohë. Dhe do të rikthejmë hitet e kësaj festivali ndër vite nëpërmjet disa dueteve të ralla. Por edhe disa nga këngët fituese të festivalit të Eurovisionit nga këngëtarët tanë, të kënduar në këngën origjinale. Duhet të them Kleti dhe Adriana se kjo natë nuk duhet humbur. Asgjë nuk ka se si të humb, sepse ky festival transmetohet drejt për drejt në RTS Ne, RTS Music, RTK 4 në Kosovë, MKTV 2 në Maqedoni, në radion e Malit të Zi, kanalin e Gjuhën Shqipe. Dhe në kanalin e parë të Radio Tiranës, në kanalin e dytë të Radio Kosovës, dhe në kanalin zyrtar të RTS në YouTube. Paralelisht do të keni dhe mundësinë të ndiqni rrëfime dhe emocionet e këngëtarëve tanë pas performancave të tyre në këndin që është vendosur në hollin e Pallatit të Kongreseve, live në RTS 24 dhe Radio Tirana 2. Kënga që do të qelë si parin e mbrëmjes së sëntme, do t'jetë Pragu i Vegjëlis. Kompozitor Flamur Shehu, poete Juliana Jorganxhi, këndojnë Eldis Arnjeti dhe Me Farete Laze. Dirigente Deniola Kuraja. Skena është për ju. Suksese. Zemër portat mi mban hapur.
Dhe shtë zemër por të të mimban hapur Dhe mdimje që në kram kem bajtur Mua birin të në me mal më pre Dhe më përsje Faleminderit shumë. Dikur Dikur kjo këngë ka qenë një himn. Nëse në atë kohë do të kishte një hit parade, është e sigurt se ajo do ta udhëhiqte atë për javë të tëra. Bëhet fjalë për këngën Nuk e harroj. Kompozitor Agim Krajka, poet Arben Duka, këndojnë Besa Krasnishi dhe Irma dhe Randa Libohova. Dirigjent Gridi Kraja. Ndolli në jetë që pa pritur një njeri të bëhet kaq i shtrenjtë
shikoj. Në mira njerës së dhe ti unë ditit të loj. E vjeja i një fjallë në bëto. Jo të nga jure prendo mbletet për gjithmonë. Shpesh e kërkoj në përru dhe të e o ku me këngu shkoj. Dulli ti se shmërë me u dhe kërkoj që kënga i me të jetoj. Në njëra njërë sëtë ti unë ditë të loj. E njëra i një fjallë në të do. Jo të nga jure prendo mbletet për gjithmon. Do dhe na jetë që pa pritur një njëri të bëhet ka që shtrejnë. Dhe po treti ti i qiltër në shdo hapë të ndjek nga do në ditën e. Jo, jo, hu, kur se haroj me shikime që më fali. Ka zemra një në mundon. Shpesh e kërkoj në përru dhe të ande u kume ka u shkoj. Dulli ti se që më rëmbelu dhe kërkoj që kënga ime në shdonon. Refren ka e për gjithmon. Në përru dhe të ande u kume ka u shkoj. Dulli ti se që më rëmbelu dhe kërkoj që kënga ime në jetoj. Dhe kërk të anime si u shpoj shikoj. Në qytete si Tirana, ka raste kur dita nuk dallohet me natën, por kohët ka qenë ndryshe dikur. Në mbrëmje apo natën vonë, njeriu mbetej vetëm në qetësinë e tij, kërkonte të fshehtën, kërkonte dashurinë. Dhe tani do vazhdojmë me këngën Mesnat. Kompozitor Shpëtim Kushta, poet Fatos Arapi, këndojnë Sergio Hajdini dhe Neda Tarifa, dirigjent Markelian Kapedani. Thank you.
Faleminderit. Faleminderit shumë. Mos gaboj, në atë kohë duhet të kem qenë adoleshente, 15 vjeç ndoshta. Kishte disa mote që festivali këngës në radio televizion hapi dyert për këngën e Kosovës. Ky vendim sheshoi kufint, kënga shqiptare u bën një. Ndoshta ne, populli, politikanët, duhet me marrë shembull nga ky festival për të shembur një herë për gjithmonë kufint, për të bërë një. Miri e Braha vinte në vitin 1995 me këngën S'mund t'jetoj pa ty. Kompozitor mentor Gjurgjali, poet mentor Gjurgjali, këndojnë Arsi Baku dhe Gend Bushpepa. Dirigent Gridi Kraja. Nashim.
Bravo. Publiku si për qoni? Mirë. Jo se publiku djeshëm dhe i pardjeshëm ishte më i ftohtë. Në asnjë mënyrë nuk mund ta them këtë gjë, por sonte ndoshta fal edhe këtyre këngëve jashtëzakonisht bukura që kanë bërë historinë e vendit ton. Po na jepni kaq kurajo dhe kaq ngrohtje edhe neve që jemi aty mbrapa, saqë faleminderit edhe për një deputant si puna ime në këtë rol. Sa herë kam ndërruar Tiranën vetëm fal kësaj këngë. Ndoshta shi bie shumë më tepër në Londër. Por në Tiranë shiu bie shumë më bukur. Fal festivalit të 35 të këngës në radio televizion, shi bie në Tiranë. Kompozitore Fitnete Duda. Poete Fitnete Duda këndojnë Olimpia Zmajlaj dhe Fitnete Duda. Dirigente Liriona Sulejmani. Fitnete Duda.
të dua. Faleminderit. E se unë s'kam taka, prandaj jesi më shpejt edhe jari më shpejt. Me gjithë se duket si kur sot do të kemi një mbrëmje nostalgjie, kjo nuk është tërsisht e vërtet. Pasi ne do të kemi një natë gare, ku juria do të vendosi cili nga këngëtarët duhet të shkojë në finale. Tani kam derin t'ju prezantoj me kantautorin e mirënjohur Aleksandër Gjoka. Poetin Indrit Mesiti. Këngëtarja që për herë ka bërë revolucion në këtë festival, Adelina Ismaili. Ajo është kompozitore, poete, këngëtare, madje ndonjëherë meteorologe e Tiranës, Fitnete Duda. Shkrimtare e jashtëzakonshme, tronditse në sinqeritetin e saj, Elena Kadare. Poete rallë, vargjet e së cilës u kthyen në motivin e një rini të ndrydhur, Natasha Lako. Me gjithë se fare ere, është ylli në ngjitje në skenat amerikane dhe jo vetëm, pianistja Anila Aliu. Kompozitori jashtëzakonshëm i muzikës së filmave, suitave, poemave, simfonike, vjetra këngëve, kryetari ynë i juris, Shpëtim Kushta. Producent muzikor, inxhinier, një njeri që ka prodhuar nga Nick Cave deri te Depeche Mode, Victor Van Vogt. Kur thua emrin e saj, duket sikur ke bërë historinë e Universitetit të Arteve të Bukur në Tiranë. Profesor Zana Shuteriqi. Dhe i fundit, por jo ka në garancia, drejtori i përgjithshëm i Radio Televizionit të Kosovës, Shkumbin Ahmet Gjekaj. Sa i radhe nuk munguam për respektin. Por, mos të harrojmë, ne kemi dhe jurin populore, cila me anë të votimit ka të drejtën të zgjedh këngën përfaqësuese të Shqipërisë në Eurovision. Votoni sipas pëlqimit tuaj për këngën që dëshironi në bazë të numrave dhe kodit që ju del në ekran. Votoni, mos ngurrani. Ço bëre? Më jam mirë ti që bërë, mirë që të pashin, e nuk qishu mi shumë. Nuk qishu mi shumë këtu këtë kiskena. Që bërë? Që ta di publiku, ne kemi tre ditë që po flejmë këtu të Palati Kongresit. Po, nuk dalim fare. Jo vetëm prova, po flejmë. Flejmë, hamë, do më dhe nikim edhe përbërës të rvitje, po ti që... Jo. Si dukesh? Unë mirë, shdoj që në regu. Po mirë, nesën gjesh, që të bësh? Kolacione. Kolacione, për të bëjmë bashkë? Do të bëjmë bashkë. Po këtë do ikim sot? Do të qoj unë një vënd që hajt një trana e pa parë se më kam armalli. Wow, unë kam kohë që nuk e kam harë. Kush do trana? Kush do trana? Sa duar janë sifër për trana? Shime minese për taj mjës. Fantastike. Me djath ekstra të bardhë. Oh, shumë mua, që më përgjën mua. Atere, skena është për Giuliano Dulen. Shime pas taj, suksese Lali. Si jeni Tirana? Hajde, hajde të provojnë të bëjnë një gjëtë të një, hajde të ndajnë dhomen salën 2. Majta, si jeni dhe bëjnë një dorë të rëkitje, mirë, 1, 2, 3, si jeni? Shumë mirë, të provojnë dhe këte, djatha, si jeni? Hajde të bëjnë bashkë, Tirana, si jeni? Dojtë fillojë dhe më thënë këtë monologun duke bërë një dorë të rëkisje për gjithë stafin, teknikun që ka punuar pa fund për këtë festivalin edhe kam bërë një pun shumë e bukur. Bëjmë, një tregojmë gjithë, dhe më thënë, zemrën edhe dashurinë që kemi. Si ndjeni sot, unë jam këshu, dhe më thënë, pak nuk e di se keni vënë re, po është shumë e vështirë sot bësh një shaka, dhe më thënë, është pa mundur bësh një shaka pa imbetur qefi njeri ju. E keni vënëre? Po, se fjallë vjen mua në internet në bëjnë qotë, në copë. Sidomos atje në Itali, kur bëjnë shakat për duqe, gjithë fashistat të mshkrujnë edhe miki, ikë pyrë dhe bërë, edhe dje, bërë një shakat për melonin, vajti virale në Itali, edhe mshanë gjithë. Edhe këtu në Shqipërinë dhe njerë bëjtë sa shakat për shqiptarët edhe mshanë gjdo ere. Keni vënëre, do më thënë sot, kur bë
Nuk di, domethënë, duhet kesh kujdes ku vë këmbët. Duket sikur më qenë në Ukrainë sot. Nuk di ku janë minat. Prandaj për këtë punë, meqenëse njerëzit ofendohen shumë, ka filluar një lëvizje botërore që quhet politically correct. Keni parë? Keni dëgjuar? Politically correct, domethënë është një lëvizje që do, domethënë, të ndrojë gjitha gjërat që janë bërë edhe ti bëj politically correct sot. Për shembull, ka filluar një kompani shumë e madhe që bën kukulla, ti ndrojë gjithë kukullat që kemi parë, meqenëse sot është nata e nostalgjisë. Domethënë, kanë ndruar gjithë kukullat që ne kemi parë kur ishim të vegjël. Edhe tani po i bëjmë prapë, po bëjnë remake. I keni bërë, domethënë, këto filmat klasike që ne shihshim kur ishit vegjël. Domethënë, i po i ndryshojnë gjitha. Fillojmë me të parin, për shembull, vitin që vjen do dalë një film që ka emrin Borbardha dhe 7 xhuxhat. E keni parë? Po, e kujtoni. Edhe tani do e ndrojmë prapë se ky filmi nuk është politically correct. Do e ndrojnë, edhe çka kanë bërë, do e heqin princin. Sepse nuk është mirë që një vajzë shpëtoj me, do më thënë, me një burë, që që e hoqen. Hoqen shtrigën, se shumë keqë për femrat. Hoqen edhe 7 gjugjet. Qa nge i li kjo filmi tani? Qa është historia tani? Është një vajzë që humbët në pyllë edhe vdes për bukë se nuk gatua ndotë që është keqë? Mendoni çka kanë menduar, domethënë për mua shumë më mirë që kanë bërë këtë film politikali korrekt, por mendoni çka kanë menduar aktorët nanot kur e dëgjuan lajmin, jo Fatos Nano, jo ti, aktorët nanot vërtet. Mendojnë çka kanë menduar aktorët nanot, do kanë qenë atje duke lexuar lajmin dhe thanë, jo, un kam jam stërvitur gjithë jetën për këtë rol. I vetëm i film që mund merrte mua më hoqë qafe tani çfarë do bëj? Mirë, ka fituar politikali korrekt, po ur do ngodh për buk tani. Mirë që jam i vogël, po kam nevojë për të ngrënë edhe unë. Kam bërë edhe një remake tjetër, nuk e di se keni parë La Sirena. E keni parë La Sirena? E kam bërë remake-in live action, e kam bërë edhe kanë ndruar, domethënë Sirenën, aktoren e kam bërë zezë. Unë tani jam dakord. Nuk jam një nga ato, do më thënë, që bëri share në internet, që tha, sirenat nuk ishin zeza. O burë, sirenat janë prallë, nuk është ekzistojnë sirenat zeza o të bardha. Nuk është ekzistojnë në realitet. Por, gjë që më bëtë qudi është që mua, do më thënë, e bërën shumë te për këtë radhë, që ta bënin sirenën zezë. Se kuptoj, që sirena është pa dokumenta. E kuptoj që vjen nga deti. E kuptoj se gjithë kushurit e sajt po këndojnë fund detit. Po jo këshu. Këshu është keq fare. Pastaj i bërën edhe një remake tjetër i fundit, bërën Aladinin. E mbani mend? Po, kam bërë Aladinin, kam bërë edhe Aladinin e kësaj radhe, kam bërë politikali korrekt. Historia ishte një bur arab, Aladini pra, që donte të vithte një princesë. Këtë radhë ja ndruan historinë, bën më politically correct, edhe historia kështu është një bur arab që nuk e vjedh princeshën, po e blen. Si ndodh sot, domethënë, me vajzat tona në show business në Dubai. Por tani po ju të regoj edhe një projekt sekret që më ka nisur Netflix, që është një projekt i ri, edhe një projekt për personajin më të rëndësishëm të shekullit. Ladies and gentlemen, Elon Musk. Po unë jam dakord me këtë gjë për politikali korrekt, në vërtet unë jam dakord, po vetëm, do më thënë jam dakord për një vënd, për një bot më të hapur, një bot më shumë drejta, do më thënë për që edhe mbron diversitetin, po unë gjova që Netflix edhe Disney tani po bëjnë një seri për Skënderbeun. Edhe vetëm një gjë po i pyes atyre. Ama, mos na e bëni Skënderbeun turk ose serb, se na filloi lufta e tretë botërore.
Faleminderit, faleminderit Tirana. Shihemi. Dhe tani është çasti dur për të falenderuar mbështetësit e këtij festivali. Eurosig, këto festa durojnë i familjes tuaj diçka që ka vërtet vlerë. Siguria juaj ka të bëjë me momentet më të rëndësishme, sepse dhuratat e vërteta janë ato që mbrojnë mirëqenien dhe qetësinë tonë shpirtërore. Ndaj dhe grupi Eurosig, Insig dhe UBA Bank garantojnë një jetë të sigurt dhe të qetë. Tani do të bëjmë pak minuta publicitet dhe të rikthehemi pas pak. Mirë se u rikthyet në festivalin e 62 të këngës në Radio Televizionin Shqiptar. Ju kujtoj edhe një herë të votoni kë preferoni për të dërguar në festivalin Europian. Votoni sipas numrave dhe kodeve që ju dalin në ekran. Dhe Danieli të ndjekim të gjithë këngëtarët që janë në garë.
Festival ka bërë historinë e muzikës shqiptare, por jo vetëm. Sepse njerëzit që e kanë krijuar, e kanë dashur, kanë pranuar, kanë punuar me përulësi, sido që të ketë qenë koha. Doni një dëshmi të cilësive më të larta të këtij festivali? Okej. Okay. Ja ku e kemi. Ja ku e kemi. Nderi i kombit, orkestra e radio-televizionit. Dhe dirigentet e saj të rrallë. Falinderit për punën e juaj. Bendi i festivalit i drejtuar nga Elton Deda. Producentet muzikor Alfred Kacinari dhe Shpërtim Saraci. Drejtori i festivalit, zoti Alfred Peza. Drejtori artistik, Bojken Lako. Dhe regjizori i mjeshtri i madh, Pali Kuke. Pali, faleminderit për atë kërkesën që të bëra. Faleminderit shumë, ne të dy e dim. Edhe unë. Të gjithë kameramanët, teknikët, deri tek punonjësit e skenës, falinderit nga zemra. Kënga që do të ndjekim tani titullohet Mes nesh dashuria. Kompozitor Kujtim Shehu, poete Juliana Jorganxhi, këndojnë Festina Mejzini dhe Florent Abrashi. Dirigent Oleg Arapi. Hajde. Në zemë
pranvera lajmëron një manushaqe. Ashtu gëzimin shka në zemër për tur që në faqe. Krisa, ti nuk e si ta dish, po njëherë një kohë në festival, po thuaj se këngëtarët duhet rrinin në vend, nuk duhet lëvisin shumë. Po, po, Kledi, kam parë arkivën, por një gjë nuk kam kuptuar, pse të gjithë visheshin njësoj, pra kishin po thuaj se të njëjtat kostume? Po, sepse vajzat i mershin borxh nga njëri tjetrit, edhe kështu që kostumet qarkullonin. Me gjitha të, askush nuk e mendonte se zëri tyre mund të punoj në kompjuter. Kanë qënë ko bio. Këngëtarët ato ko mund të themi se bënin që kënga tyre të skalite si një vepër arti. Për shembull, Tonin Tërshanën, i cili ka që një div që fshie i pasmalit të ti të modestisë. Dhe sonte, do të rikthej me këngën Erdi Pranvera. Kompozitor, Pjetër Gaci, poet Fatos Arapi, këndojnë Tiri Gjoci dhe Sidrit Bejleri, dirigjent Oleg Arapi. Dritaren edhe mësime në kornizën e qelit të kaltër hynë një dej e bajame së mbushun me lullet bardha pran meje dikush tha edhe pran vera por unë nuk e besova Para si vetmi, në rezet e djelit në grijet në ajer Mbrit si cërimi, këzun shumë i saj Gjetin folena Dhe pran, dikush më pra Er pran vera Por, nuk e beso Vikon të herë mimonin E
besova. Erë pranvera, ishte harë pranvera. Njeriu mund të jetoj në skamje, në pasuri, mund të kërkoj suksesin, mund të kërkoj atë që i mundon dhe dikur mund të lodhet, por kur nuk do të tërhiqet së kërkuari atë, dashurin. Vjoj më tej me një këngë teje të bukur, ku është dashuria? Kompozitor Kristi Popa, poet Florian Zyka, këndojnë Andita Ko dhe Angus Dej. Dirigent Oleg Arapi. Push the
Faleminderit. Dihet që pika më e dobët e babait është vajza. Imagjinoni nëse ata do të ishin larg me njëri tjetrit, çfarë mund të bisedonin mes tyre? I jashtëzakonshmi Francesc Radi atëherë realizoi një këngë me një vajzë të vogël, e cila do të bëkthehej në një yll si Mariza Ekonomi. Telefonat zemrash, kompozitor Francesc Radi, poet Xhevdet Reshaj, këndojnë Babe Bi, Melodajn Mancaku dhe Edmond Mancaku. Dirigent, maestro, Jetmir Barbulushi. Sot këj dit lindje, bia ime, por unë jam lak e nuk vido. Në qas në qeli, bloturime, shtë flas më pa në telefon. Kujtoj me mal ditën ku linde, qastin kur vura e mrim tën. Kur të shuaj ta saranda, si ty i bukur është kjo vën, sa ky. Bashkë me nesh, edhe mami, mu pu thejo.
ky festival transmetohet drejt për drejt në RTS, në RTS, më falni, në RTS ne, RTS Muzik, RTK 4 në Kosovë, MKTV 2 në Maqedoni, në radion e Malit të Zi, kanali në Gjuhën Shqipe. Dhe në kanalin e parë të Radio Tiranës, në kanalin e dytë të Radio Kosovës, dhe në kanalin zyrtar të RTS në YouTube. Paralelisht, do të keni mundësin të ndishni rëfimet, emocionet e këngëtarve pas garës së tyre në këndin e vendosur në hollin e Pallatit të Kongreseve, ku do të jemi live në RTS 24 dhe në Radio Tirana 2. Sigal Unika Group Austria është një prej grupeve më të mëdha të sigurimeve në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Teksa në Shqipëri kureson tregun prej vitit 2002, duke zënë rreth 30% të tij në sigurimet e jetesës, jo jetesës dhe pensionit privat. Sigal Unika Group Austria, jetojmë më mirë së bashku. Komodita Home Albania, falenderojmë Komodita Home Albania për mbështetjen. Dhe tani pak publicitet dhe kthehemi sërish midis nesh. Mirë se ju rikthyet. Ju kujtojmë edhe një herë që të votoni për të preferuar e juaj për të dërguar në festivalin Europian. Votoni, votoni sipas numrave dhe kodeve që ju dalin në ekran dhe mos harroni se mund të votoni deri nesër. Tani le të ndjekim edhe një herë këngëtarët që janë në garë. Dream with you.
Tani, le të përqëndrojemi tek juria jon, në të cilën ka profesionist të rall. Talente të mëdha, njerëz të kultivuar. Tani dëshiroj të aftoj në skenë një nga antarët e juris, që besoj që të gjithë ju e doni shumë. Ajo është Adelina Ismaili. Vjen për ta kënduar këngën, zemrën nuk ta falë. Skena për ju! Adelina, Adelina, Adelina! Adelina, Adelina, mos na ik! Adelina! Ajde pak! Duar do kiti për Adelinan! E madhe, shumë faleminderit, gjithmonë elegante, por dhe stravagante në njëjtën kohë. Jashtëzakonisht e bukur. Edhe komplimentet e djembe balerime për koreografinë. Shumë faleminderit. Me që jam i zanatit në këtë radhë. Shumë faleminderit. Adelina, si ndihesh kur rikthehesh në festivalin e këngës pas kaq shumë vitesh? Nuk mund ta përshkruaj,
Po i thosha sot një njeriu thash gjithmonë Shqipëria më ka dosht më shumë se Kosova sepse nuk më keni kryqëzuar asnjëherë. Adelina, ti do të mbetesh një div, një ikon e muzikës shqiptare. Ta adhurojmë. Faleminderit, faleminderit, faleminderit që ekzistoni. Adelina Ismaili. Titi, sa ka ndryshuar muzika sot? Ka ndryshuar goxha me kohën. Sot ne i themi projekt dhe jo këngë. I themi performancë dhe jo interpretim. Themi balat, jo që raman me vi muzikore. Edhe me këtë fjallën balat, si kur është abuzuar pa kove të fundit, e? Sepse këto më lë, të lash, nuk janë balada, po janë mjaullimet masave të shkurtit. Balat është Holiday nga Scorpions dhe Nothing Else Matters nga Metallica. Por balat është kjo perë që të ndjekim ne tani. Qyteti i vjetër. Kompozitor Elton Deda. Poet Elton Deda. Këndojnë Big Basta, Vesa Luma dhe Elton Deda. Dirigent Gridi Kraja. Me bajt, estim si ëngjë pa krah, rrugët tona u ndan dhe dedikim
time që fam ishin kolona zanore për tram. Pse të gënjenim ne u deshëm, zemër nuk mjafton. Këtë qytet ku i vetëm emocion, jam fjallë të hidhura që shpesh të gjon. Nga çdo njeri që kalon në rrugë të varfra, shpirtërisht imbulon. Me disa shkrime në mur që la shenjat e kun, ishe ti ajo që doja më shumë. U ktheve hije që nuk harrohet kur. Qyteti vjetër do na ndante në fund. Sdo na shikojnë më në të njëjtën pikturë, u zhdukëm pa zhurmë. Qishka sot mu duke zbrazë, qeshëm me ty frika cakët dhe ata që përmine hovën dhe sot e vet me jeti përba me jem e vra në shëndra nga i sytë e tu për gjumjen së du. Ata që fjen Faleminderit. Faleminderit. Vesa në Big Blast. Faleminderit. Faleminderit shumë. Na, mirëmbrëma, mirëmbrëma Tirana, si jeni? Si jeni? Hajde se para bërëm atë lojën edhe për mua fitoj crowd 6. Djath. Fitoj kraut djath, ta bëjmë prap të lojen edhe juve, kraut majt, duhet jeni më mirë këtë radhë. A jeni gati? Filoj me kraut djath që ka fitoj për para, hajde. Mirë, mirë. Hajde, kraut majt të njështë turni jo juve, eh? Barazim, hajde, barazim, hajde. Ta bëjmë të gjithë edhe një herë. Faleminderit, faleminderit. Tirana, mua më pëlqen shumë çdo herë që vi këtu, më pëlqen shumë, shumë e bukur. Edhe ka ndryshuar shumë këto vite. Mund t'japim një duar trokitje se për sa ka ndryshuar Tirana? Është bërë qytet. Çdo herë që kthehem është një pallat i ri. I vetmi vend, domethënë, ndërtohet aq shumë është Dubai, besoj. Edhe nuk e di se keni vënë re, unë vura re këtë gjë, që ne në Tiranë jemi vetmi vend në botë që i ka dhënë emra rrugëve presidentëve amerikanë të gjallë. E patë këtë punë. Unë vajta në Tiranë, ne kemi rrugën George Bush, ne kemi rrugën Clinton, unë vajta kërkoja, do më thënë rrugën Obama, po nuk e gjeta. Edhe më thënë, po mos kime rakë se po e ndërtojt shpet në lejë. Edhe në fakt e shumë e çuditshme se unë vajta në Amerikë, ku që di çdo herë vajta në New York edhe po kërkoja Avenue Ilirmeta dhe nuk ishte. Kërkoja Avenue Fatosnano dhe s'kishte. Jo, nuk kemi politikë tani, po pse? Unë mendova tani, mendova me vete, po pse? Ju kemi vënë rrugëve emrat e presidentëve amerikanë. Se dhe më thëmë Bushit edhe e kuptoj. A jeshtë presidenti amerikanë i parë që ka ardhë në Shqipëri, erdhe të viziton të Shqiprin, edhe shqiptarit i vodhen orën. Një me një, them, një orë për një rrugë, hajde, barazim. E meriton. Po mendoja me vete, thash, po pse Clintonin dham një rrugë, edhe ma shpjeguan, thanë se Clintoni shpëtoj Kosovën e luftën. Hyri, falinderit, bëjmë një dorë tërkitje Clintonit. Thanë se Clintoni hyri në luftën Kosovë edhe e shpëtoj Kosovën. Edhe unë vajta jo futa pak historisë edhe pash
një gjë se Clinton i futi hyri në luftë në Kosovë 3 muaj mbas që e kapën me sekretaren e vet në zyrën ovale Monica Lewinsky. Them ç'a koincidence? Ç'a tempizmi ka patur, domethënë, edhe mendova vetë, mund ket një mundësi të vogël që Clinton i u hyri në luftë në Kosovë, që ta tërhiqe vëmendjen e publikut amerikan nga skandali seksual që ndodhi. Një mundësi të vogël, edhe po të kshu. Po ti, domethënë, të afusim logjikët. Nuk i bie që ajo që shpëtoi Kosovën nuk është Bill Clintoni, po është Monica Lewinsky. Mendoni që sakrifica ka bërë Monica Lewinsky për Kosovën. E mendoni, do më thënë, ajo la dhëmbët për Kosovën. Ajo është heroina e vërtet e Shqipërisë. Unë them që Monica Lewinsky është heroina e vërtet. Edhe nuk më besoni, ikë sot edhe pyte çdo shqiptar, çdo patriot, a e bën ti për Kosovën? Atë që ka bërë Monica Lewinsky, më pyt mua, unë vdes për Shqipërinë, po atë që bëri Monica Lewinsky nuk e bëj dot. Edhe prandaj kam një propozim sot për Bashkinë e Tiranës. Do i japim një rrugë vogël Monica Lewinsky. Një. Edhe për shokët në Prishtinë kam një propozim, t'ja bëjmë një statuë edhe asaj në Prishtinë, po vetëm mos ja bëni afër Bill Clintonit se nuk i dihet kur. Edhe fundja kam edhe një mendim për çati shkruajtur poshtë statujës. Për mua do t'i shkruajmë Monica Lewinsky, falënderit shumë, edhe si i themi ne në Shqipëri, të lumt go. Ja. Falënderit. Falënderit shumë. Përpara se të vazhdojmë me festivalin, kërkojmë ndjes zotit Flamur Shehu, sepse për një gabim shtypi ka ndodhur që nuk ja kemi thënë emrin e saktë. Më falni. Na falni. Mërkimtari është një njerëz që mbetet me kokë pas kudo që të shkojë. Mendin e ka në vendin e tij, tek shtëpia e tij, tek njerëzit e tij. Tani do të ndjekim një perlë të muzikës shqiptare. Udhët e mia. Kompozitor Naim Gjoshi, poet Izet Raci, këndojnë Arduel Kovaci dhe Ilir Shaqiri. Dirigent Alfred Kacinari. Pyesin sigur nuk e din,
ku shkojnë të tovarët, pse në të tovë nuk rinë. Pysin ato në pjesin, si kur nuk e dinë, ku shkojnë preshevarët, pse në preshev nuk rinë. Themi fjallën të dua, ajo është e bukur. I love you në anglisht, je t'aime në frëngjisht. Apo, sa ga po, të dua, sa ga po. Na, i këndoni pak pra, ha? Faleminderit. Tani, ajo do të vinë në skenë, kompozitor David Tukiqi, poet Alqi Boshnjaku, këndojnë Castro Zizo dhe Rea Nuhu, dirigent Alfred Kacinari. Façon të pyeta te këtë sodisja ty me andje si thonë të dua me jona në në skande fare mire dije po nga unë e prisje sa ga po të dash të dua fja dashurie sa ga po të dua sa ga po zemra pranë të dua
Faleminderit shumë. Rea Nuhu, faleminderit orkestra. Në rregullit. Saga po të dua, saga po të dua. Miki tjetër do të vi me një këngë. Miki, jam këngëtare. Okay. Juria e këtij festivali përbëhet nga personalitete të jashtëzakonshme. Pjesë e saj janë kant autori Aleksandër Gjoka. Kompozitori Indrit Mesiti. Këngëtarja jon Adelina Ismaili. Fitnete Tuda. Shkrimtarja Elena Kadare. Shkrimtarja Natasha Lako. Pianistja jon Anila Aliu. Kompozitori Shpëtim Kushta. Producenti Viktor Van Vogt. Profesoresha e muzikës Zana Shuteriqi. Drejtori i përgjithshëm i Radio Televizionit të Kosovës, Shkumbin Ahmet Gjekaj. O pukasi ti, o Shqipnia ime. O fisnikja përmbi gur. E ku ka si Shqipnia jon? Si do që të vinë kohët, sa do që të qajmë për fatin, prap Shqipëria është atje, mbjeton. Ne, si shqiptarë, kemi shumë merita që shqiptarët, kudo që janë, ja dalin gjithmonë. Por sigurisht që edhe një vend të veçantë e kemi tek Zoti. Këtë sigurisht nuk mund të ta mohojmë. Rjedh në këngë dhe ligjërime. Kompozitor Fehim Ibrahimi, poet Gjok Beci, këndojnë Besa Kokdima dhe Jehona Sopi. Dirigent Gridi Kraja. Shndritaj djel dhe burimi këngës lugjeve i për cjel. Hej, fort pëngrah kë djel edhe trimat na përman mi sjel mi për këdhe nga kë djel i kosime shndrisi shekujt në gime nda në ganti shqiptarit zia flakëro. O, ku ka si ti është Shqipëria ime, oj, fisnikja për migur, Oh, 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 oh
Faleminderit shumë. Fantastike. Faleminderit ju, jeni të mrekullueshëm. Faleminderit Johana. Faleminderit Esa. Mirëmbrëma Tirana. Dëshiroj të falenderoj shumë dhe Fehim Ibrahimin dhe Gjok Becin, që na kanë lënë këtë perlë kulturore. Dhe mendoj pse jo ta bëjmë një referencë së bashku. Jeni gati? Po, gjithë bashkë. Po, ku ka si ti o Shqipëria imre, po, Kristina për mi ku. Faleminderit, faleminderit. Ky festival po transmetohet drejt për drejt në RTS1, RTS Muzik dhe RTK4 në Kosovë. Dhe në MKTV2 në Maqedoni, në radion e Malit të Zi, kanali në gjuhën Shqipe. Në kanalin e parë në Radio Tiranës, të Radio Tiranës. Në kanalin e dytë të Radio Kosovës dhe në kanalin zyrtar të RTS-s në YouTube. Paralelisht do të ndjekim dhe këngëtarët tanë të cilët do të rrëfejnë emocionet e tyre pas performancave në, dhe të themi në këndin që është vendosur në Pallatin e Kongreseve live në RTS 24 dhe Radio Tirana 2. Ky festival i këngës në Radio Televizion Shqiptar u mundësua nga Joni Peçi. Falenderojmë Joni Peçi Store për mbështetjen e mundësuara. Do të shkojmë në pak minuta publicitet. Krisa, vetëm pak. Dua ta falenderoj edhe unë dizajnerin tim, Valdrin Saiti, për veshjet e mia për këto tri natë edhe nesër. M'fal. Shkojmë në publicitet. Falenderit. Po kalojmë një mramje të rallë, por juria vazhdon punën e saj për të zgjedhur finalistët mes deputuesve tanë. Është koha e serenatës. Thamë që ky festival shëmbi kufit e dhumshëm mes shqiptarëve, por edhe ato të vëna prej shekujve. Arbreshët erdhën në këtë skenë që në vitet para 90. Tani do të ndikemi këngën Një serenatë për ty. Kompozitorët janë Vëllezrit Cosimo e Damiano Scaravaglione. Autorët të tekstit janë Povullezit Cosimo Damiano Scaravaglione. Këndon Elsa Lila dhe Enrico Meloci. Dirigent Enrico Meloci. Mirëmbrëma, dhe mirë se keni ardhur. Unë sonte du të këndoj për ju në gjuhën arbresh dhe në dialektin abruces. Dhe ndoshta nuk do të kuptoni atë që do të këndoj, por besoj se gjuha e muzikës dhe gjuha e emocioneve janë universale dhe mbërrin në katër cepat e botës pa shpjegim dhe në mënyrë spontane. Pjesa e dytë abruceze i dedikohet Enrico Melocit, maestros dhe miku tim të ngushtë, i cili me shumë dëshirë dhe papërtesë që nga festivali i kaluar vjen këtu në Shqipëri të më shoqëroj në mënyrë stoike në këtë aventurë të mrekullueshme që quhet Festivali Këngës. Le t'ja lëmë vendin muzikës. Prego, maestro. Dil të finestra se duhet sol. Dëgjo më mirë më sasa të du.
Faleminderit. Faleminderit, ju dua, shihemi nesër për finalen. Por, për para se të vazhdojmë, kemi një surprizë të vogël, sepse nga që ka kaluar ora 12, kemi një ditëlindje për të festuar. Krisa, shumë urime për ty. Kjo është ditëlindja më e bukur e jetës time dhe nuk do ta harroj kur. Nuk ishim tort për ta festuar, por ja donim një çakmak. Ju falenderoj shumë Fledi. Është koha që juria të flasë. Ky është çasti i vendimit të madh. Ftoj kryetarin e jurisë të na njohë me vendimin se cilët janë këngëtarët deputues finalist të mbrëmjes së nesërme. Dhe ndërsa presim në skenë kryetarin e jurisë, kujtojmë edhe një herë këngëtarët në garë për të shkuar në Eurovision. Ju mund të çoni këtë doni, këngën që ju preferoni në Eurovision dhe ata që nuk kalojnë në natën finale gjithashtu. Le të ndjekim kodet e tyre. Yeah.
Zotri Shpëtim, a ka marrë një vendim juria se cilët do t'jenë finalistët? Cilët këngëtar do të shkojnë nesër në finale? Juria sigurisht mori vendimin dhe kuptohet sepse janë këngëtarët e rinj, janë e ardhshme, e tashme dhe ardhshme e artit të muzikës dhe këngës, edhe janë këta persona nga 17 këngëtar dhe këngëtare. Ju lutem ta vendosni mikrofonin pak. Shpat Deda. E ftojmë në skenë. Eja Shpati. Ju lutem këngëtarët në skenë. Këngëtarët fitues. Urime. Urime Shpat. Ju duat urkitje për Shpatin, ju lutem. Shpat Urime. Irma Lepur. Ishte dhe është një zë i bukur, brilant. I urojmë suksese Irmës në jetën e gjatë artit të interpretimit. Irma nuk ndodhet këtu. Apo? Ja, po vjen. Eja Irma. Ju duhet të kiti për Irmën. Suksese. Urime. Suksese, urime. Shumë mirë. Po. Po mirë, më falë, Irma. Ashtë të bëri edhe Shpati. Jo. Shka? Jo. Edhe pak pusi e shumë e bukur, shumë e mirë, po. Thjesht për kuriozitet ku ishe? Se me telefon mos ishe... Ah, okej, më falë, okej. Këngëtarja e tretë është Erina. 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 Eja e dashur. Erina Sejtlari. Urime. Urime Erina. Gjithashtu, urime. Si në finale. Erina që jetën e ka në skaj të dashuris. Këngëtari i katërt, Peter Pan. Peter Pan. Peter Pan. Sigurisht mjemrit duhet edhe përkthyer pak, se këto emra dhe mjemrat janë pak të çuditshëm. Peter Pan Quartet. Suksese. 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 Suksese nesër. Këngëtarja e re tjetra është Glanca Susaj. Eja Glanca. Eja. I dua të gjithë i lutem. Suksese. Suksese. Shikojmë nesër. Glanca këndon një këngë mjaft interesante pikturë, siç është edhe vetë mbas. Këngëtarja e tetë, Mikaela Pluka. Paluca. E ka shkruar gabim. Mikaela, Mikaela Paluca. Paluca. Mikaela. Mikaela. Eja. Suksese dashë, jemi në finale. Suksese edhe njëherë. Vazhdo të lutem. Këngëtari tjetër, apo këngëtarja tjetër, Martina Sereqi. Martina Sereqi. Zonjush Martina? Eja. Një duhet të rëkitje. Suksese, suksese. Suksese. Dhe këngëtari i fundit është Mal. Mali me borë. Mali. Mali të tërë. Me këngën shmënduri. Eja. Duhet pak kohë që të vinë nga dhoma e pritjes se të gjithë këngëtarët janë bashkë aty. Mali të tërë.
prinse. Dhe në të njëjtën kohë, shihemi në finale. Faleminderit, në të njëjtën kohë janë 9 këngëtar të cilët me siguri në vitin tjetër do të dalin në skenë, me siguri. Në kjo se do të vazhdojnë rrugën e këtyre të dobë. Ju uroj suksese nesër këngëtareve të ri. Suksese. Edhe faleminderit. Janë gjithë të talentuar. Faleminderit maestro. Faleminderit. Faleminderit. Kjo ishte nata e tretë e festivalit të 62 të këngës në Radio Televizion. Dhe ne ju presim nesër me datë 22 vjetor në natën finale të festivalit. Mirupafshim dhe natën e mirë. Natën e mirë, shihemi nesër.